Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Njëqindepesëmbëdhjetë kardinal zgjodhën kardinalin Jorge Mario Bergoglio, 76 vjeçari nga Argjentina, papën e ri që do të drejtojë 1.2 miliard katolikët e botës. Ai zgjodhi emrin Françesku dhe është I pari pap nga Amerika Latine në historinë 2000 vjeçare të Kishës Katolike. Mira besimtar katolik pritën me orë të tëra në sheshin e Shën Pietri duke sfiduar të ftohtin dhe shiun derisa nga oxhaku I kapelës Sistine doli tymi I bardhë, që tregoi se papa I ri ishte zgjedhur pas votimit të 5 të kardinalëve të izoluar të konklavit. Në të njëjtën kohë ranë edhe këmbanat në sheshin e Shën Pietrit. Papa Françesku doli më pas në balkonin e bazilikës për herë të parë me veshjen e tij të re papale. Siç e dini, detyra e konklavit ishte të jepte Romës një peshkop. Më duket se vëllezërit e mi kardinal shkuan pothuajse në fund të botës dhe ja ku jam unë, tha papa I ri. Ati shenjtë u bëri thirrje pasuesve të tij katolik të luteshin për paraardhësinë e tij dhe për rrugtimin e tyre të ri së bashku. Ky është një rrugtim të miqësie, dashurie, besimi dhe feje. Le të lutemi gjithmonë për njëri tjetrin, të lutemi për të gjithë botën, le të kemi një vëllazëri të madhe, deklaroi ati shenjtë. Para zgjedhjes së Papa Françeskut, shumë analistë kishin spekuluar se kardinalët do të vendosnin se ishte koha për të zgjedhur një pap jo europian. Edhe pse ai është konservativ, Papa shihet si reformist dhe nuk ishte pjesë e grupit të vogël që konsideroheshin kandidatët më potencial përpara votimit.